Shejti i ditës 18 tetor, Shën Luka Ungjilltar. Mjek, shkrimtari i shejt, dëshmitari i Ungjillit të Krishtit. Me 18 tetor kisha kremton festen e Shën Lukës Ungjilltar, një nga 4 shkrimtarë të Ungjillit të shejt. Jeta e tij është një dëshmi e fuqishme se Zoti zgjedh edhe ata që nuk ishin dëshmitar të drejtë për drejtë të Krishtit në tokë, për t'i bërë shërbëtor besnik të fjalës dhe lajmtar të së vërtetës. Shën Luka ishte mjek, shkrimtar, shok i Shën Palit dhe sipas traditës, piktor i pari i ikonave të Zojës së bekuar. Prej ardhja dhe thirrja. Luka lindi në Antioki të Siris në një familje jo hebrenjesh, gjë që bën të vetmin autor pagan të shkrimit të shejt. Ai nuk e kishte parë Jezusin gjatë jetës së tij toksore, por u bën zënës dhe bashkëpunëtor i Shën Palit. Shkrimet apostolike na tregojnë se Luka ishte pranë Palit në udhëtimet misionare dhe në fund gjatë burgimeve të tij në Rom. Vetëm Luka është me mua, lexojmë tek letra e 2 drejtuar Timoteut, kapitulli 4, rreshtin 11. Ungjilltari dhe historiani i kishës. Shën Luka shkroi Ungjillin sipas Lukës dhe Veprat e Apostujve, 2 libra që përbëjnë 1/3 e beslidhjes së re. Në parathënien e Ungjillit të tij, ai shprehte me përvojtëri, pasi shumë vetë ndërmoren të rendisin tregimin mbi ngjarjet që ndodhen në mesin ton, ashtu siç na e lan ata që i pan me sy të vetë që në fillim dhe u bën mbarshtues të fjalës, e pasi i shqyrtova hollësisht të gjitha që prej fillimit, vendosa t'i shkruaj për ty i përndrishmi Teofil të gjitha me radhë, që të jesh i sigurt për palekundshmërinë e mësimeve që more. Lexojmë tek Luka kapitulli 1 rreshtin 1 deri në 4. Ai është i vetmi ungjilltar që na jep rrëfime të çmuara, si lajmërimi i Angjëllit Gabriel te Maria, kënga Magnificat, lindja e Krishtit në Betlehem me barind, djali i humbur dhe samaritani i mirë, dhe ngjarja e Emausit. Në Veprat e Apostujve, Luka na përshkruan jetën e kishës së parë, zbritjen e Shpirtit Shenjtë rrëshajt, martirizimin e Shën Shqefnit, thirrjen e Shën Palit, udhëtimet e tij misionare dhe mbërritjen në Rom. Shejti që përcolli dritë. Tradita thot se Shën Luka jetoi rreth vitit 74-84. Disa burime e konsiderojnë martir, të tjerë thonë se vdiq nga natyra. Varri i tij nderohet në Padov, në bazilikën e Shën Justinës. Një traditë e lashtë i atribon atij edhe pikturimin e ikonave të para të Zojës së bekuar, ndaj shpesh nderohet edhe si mbrojtës i artistëve, mbrojtës dhe ndërmjetësues. Kisha kremton Shën Lukën me petkat e kuqe, duke nderuar si martir. Ai është mbrojtës i mjekëve, kirurgëve, piktorëve, shkrimtarëve, artizanëve dhe punonjësve të qelçit dhe të artit. Në këtë ditë, të gjithë ata që mbajnë emrin Luka, gjithsesi Luk, gëzojnë ditën e emrit, duke marrë bekimin e shenjtit që na dha një prej dhuratave më të mëdha të fesë, Ungjillin e Krishtit dhe historinë e kishës së parë. Shën Luka na kujton se të jesh i krishter nuk do të thotë vetëm të njohësh Krishtin me mendje, por të përjetosh atë me zemër, në histori dhe në bashkësi. Ai ishte mjek i trupave, por mbi të gjitha mjek i shpirtit, që na la si trashëgimi një Ungjill të mbushur me mëshirë, gëzim dhe shpresë. Për këtë arsye, festa e tij është një ftesë që edhe ne të bëhemi dëshmitar të fjalës, duke i sjellë botës dritën e Krishtit.